4 komunat në veri të vendit, Mitrovica e Veriut, Zveçani, Leposaviqi dhe Zubin Potoku, tani e tutje do të funizohen me energji nga kompania serbe Trustvo Elektrosever. Kjo pasi bordi zyres e regulatori të energjis ka aprovuar kërkesën për licensim të kësaj kompanie. Kryesuesi bordi të ZRE-s, Ymer Fejzullahu, ka thënë se tarifat e funizuesit do të jenë obligative për të gjithë dhe se do të implementohen në të gjithë territorin. Mirë po, si pas ti, çmime do të jenë të paregulluara. Konsumatorët e këtyre 4 komunave do të funizohen me çmime cilat ofrohen nga ky funizues, mirë po duhet me e rifeksu se tarifat e shfrytëzimit të rrjetit të transmisionit dhe të tregut, tarifat e shfrytëzimit të distribucionit, tarifat e funizuesit me shërbim të dëgjimit universal dhe tarifat, siç është përmendur edhe sot këtu që është hap tenderi për funizuesin e mundësisë fundit, do të jenë obligative dhe do të implementohen në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Në lidhje me borxhet e mbledhura nga shpenzimi energjisë në veri, Fejzullahu ka thënë se kjo tematik është diskutuar, por se për këtë nuk ka ende një vendim se si do të ecë tutje. Ndërsa eksperti ligjor Imidin Misini ka thënë se Elektroseveri do të funizoj me energji për 5 vjet, komunat me shumicë serbe. Papi kusi, si pas vendimit për zemë, pa pati dojtë të rria përgjimit, me kërkesat të rria të rifresuar, dhe në doa 28, shkurën 2022, ka vërzuar aplikacionin se bashku me kërkesa që të shkobër të rri aplikes. Ka që edhe publikimin për aplikim që ka aplikun e sare, ka që edhe pagesën për shqytim të aplikacionin. Kosova dhe Serbia ditë më parë kanë nënshkruar në Bruxelles udhërrëfyesin për zbatimin e marrëveshjeve të arritura për energjinë në vitet 2013-2015, ku njëra ndër pikat e obligonte ZRE-n që t'ia lëshojë licencën e furnizimit Elektroseverit.